Jemi rikthyer në studio, do të flasim në këtë pjesë të dytë për kollën e mirë, e cila është rishfaqur në Shqipëri, janë regjistruar deri tani 30 raste, nga cilat 8 janë duke marrë trajtim mjekësor në spital. Kam kënaqësinë që të kem në një komunikim të drejtë për drejtë në Skype mjeken Sonila Brati. Doktoresha, përshëndetje, faleminderit për kohën. Përshëndetje, faleminderit. Doktoresha, unë paraqita pak situatën, 30 raste me sëmundjen e kollës së mirë, 8 prej cilëve të shtruar në spital. Fillimisht, çfarë është kjo si sëmundje, pra dhe nga se shkaktohet, për të kuptuar edhe arsyet që është rikthyer qoftë në Evropë, por edhe rastet në Shqipëri? Kolla e mirë është një patologji e cila prek në fakt rrugët respiratore. Shkaktar kryesor i saj është Bordadella pertussis, e cila e shkakton në fakt nëse futet në organizëm në rrugët respiratore, problematikat janë të tetë rëndë se ka efekte anësore që shkojnë deri në raste shumë të rënda. Prek kryesisht fëmijët e moshave të vogla, pra 9-5 vjeç, ajo është një prek pavarësisht se mos prek në fakt edhe mosha pra shkolla të rriturit, mund të kalojë pertusin, por aq kosa bën prekje në familje, pra përhapet në një person të tjetër. Që do të thotë, doktoresha, që edhe të rriturit nuk janë imun nga kjo sëmundje? Shiko, edhe të rriturit, edhe fëmijët për fat mirë janë vaksinuar, sepse ka një vaksin që ekziston për pertusin e cila bëhet në moshën 2-4-6 muaj dhe është një vaksin e cila ka 98% dhe 99% e fëmijëve janë të vaksinuar me ato dhe ka një mbrojtje 85% nga vaksinë. Me gjitha ato dhe të rriturit janë të vaksinuar, po është pak e shumë e një të gjithë si fëmijët dhe që pavarësisht vaksinës, pavarësisht vaksinës mund të kesh prekje. Me gjitha të përgjithsisht është se sëmundje që prek fëmijët, në fakt nuk para të paktën edhe rastet që janë raportuar janë raste me fëmijë, nuk janë raste me të rritur. Kështu që përgjithsisht është fëmijët që preken. Me gjitha të është një patologi e cila fillon me simptomat e veta karakteristike që janë temperaturë e cila jo të tyrimisht është e lartë, pra mund të jetë temperaturë që mund të jetë 37.5 në base edhe pak më tepër, kolla është elementi klasik, rrufa, rrilje e ujëve, dhimbje e fytit, por që ajo që është simptoma tipike që është kolla, është një kolla e cila zgjat shumë në fakt, dhe ndonjëherë cilësohet edhe si kolla në 100 vjeç, sepse shkon deri në 3 muaj. Sa zgjasin këto simptoma, pra kolla zgjat deri në 3 muaj? Kolla zgjat deri 3 muaj, prandaj është edhe quajtur edhe konsideruar ndonjëherë si patologjia kolla 100 ditësh, sepse realisht shkon gjatë. Edhe është një patologji e cila kalon në 3 faza, është një sëmundje e cila kalon në 3 faza. Faza e parë e cila fillon me këto simptoma tipike që mund të jetë temperatura, kolla, rrufa, fëmia ka një kollë e cila fillon pastaj ta bizdisi dhe kur sëmundja kalon në fazën e dytë, e cila është faza më e vështirë, ndonjëherë kolla bëhet shumë bizdisi sëse, përvec se kryon pastaj vështësi në frymarrje, ndonjëherë netë fëmijët e vegjël, pjesa ushqyerjes është ajo që bëhet më tepër sepse fëmijët nuk ushqehen dot, kanë të vjella, kanë një kollë e cila është kurse pa pushim dhe kjo është në fakt ndër fazat më të vështira dhe ndonjëherë në për shkak të kësaj faze dhe për shkak të problematikave që mund t'japi, ndonjëherë është e nevojshme që fëmia të hospitalizohet në spital. Në kushte spitalore. E qartë, doktoresha, si mund të mbrohemi? Pra, si mund të mbrohemi përpara kësaj patologjie apo përpara kësaj sëmundje, që do thotë ka disa masa që duhet të ndërmerren për të mos lejuar transmetimin? Shiko, është e vështirë që të ketë një mbrojtje, është e vështirë, e vetëm mbrojtje në fakt, për fatë mirë është vaksinë, po është e vështirë sepse është një sëmundje gërgja përhapëse, pra që përhapët nga shtitjet, nga politja, nga një loj rrufe, nga një loj spërkli që një person për baltej që mund të jetë infektuar me pertusis, mund të tajapë dhe ndërkohë që ti nuk mund të kuptosh fare asgjë, mund të të filloj kolla, ti mund të mendosh që është një situatë virale dhe pastaj gjëja mund të të komplikohet. Pra nuk është se ka përgjithsisht të gjitha sëmundjet infektive, nuk është se ti mbrohesh dot. Pra infektohesh, e merr atë edhe nuk e një lloj mbrojtje. Kështu që e vështirë në fakt të mos prekësh nëse je në kontakt me një pacient të sëmundur, me një fëmijë apo me një rritur. Në këto kushte, sa i pranishëm është risku që të përhapet me shpejtësi kolla e mirë? Duhet marrë parasysh për atë që ju përmendët që është e vështirë të mbrohesh, sepse transmetimi duket që është i pashmangshëm në momentin që bie në kontakt me një person që është i prekur nga kolla e mirë.
Shiko, për fatë mirë ne nuk kemi në situatë e lartë, përse jam 30 rastë, 28 e tjo, 30 të shkuar numri të raportuar, kështu që nuk është një situatë që ne duhet alarmohemi, pa diskutim që është një situatë alertë, sepse ne edhe këtu kur na vinë një se tani duke qenë që ka dhe shumë viroza në qarkullin, ka dhe shumë alergji, ose skina alergjive, ndonjë një ato kollat alergjike mund me ndodhë që një kolle mirë, po kolle mirë ka një klinik komplet tjetër, të ta është një kollë që ka një totalisht tjetër. Me gjitha të, absolutisht duhet bërë kujdes edhe është, do më thënë, nuk ka një dhe shmangit të kësaj gjoje, pra një të ti e në kontakt me një të rritë, është i sëmur, apo është i prekur më mirë, base mund të keshë gjasa dhe ti për të prekur, po që tjetë situatë alarme, mua nuk po duket një situatë alarme. Pavarësisht se mjeku duhet të jenë vigjilent, duhet të jenë kujdesshëm, duhet të shikojnë eturinë e fëmijës, fëmija ndryshe nga i rritur e them gjithmonë që ka një turi totalisht tjetër, fëmija mund të agravohet shumë shpejt, mund të përkesohet shumë shpejt, kështu që duhet parë turia e fëmijës dhe duhet të jetë gjithmonë në kontakt me prindrin për sa i përket kësaj gjëje. Por që nuk është për fat mirë nuk jemi në një situatë alarme dhe edhe nëse do është më e rënduar situata tek fëmijët e pavaksinuar, doktoresha? Pra, risku i komplikacioneve mund të jetë më i lartë tek fëmijët e pavaksinuar? Po, risku më i lartë mund të jetë pavarësisht se për fat të mirë vaksina e përtusit fillon që në moshën 2 muaj. Pra ka një vaksinë që është 2 muaj, 4 muaj, 6 muaj dhe një ri vaksinim në moshën 2 vjeç. Kështu që për fat të mirë, bebet e vogla absolutisht janë në grup risku për të prekur, edhe gjithmonë ato që janë të pavaksinuar, prindrit duhet bëjnë kujdes, edhe sidomos kur e kanë fëmijën e dytë, ka një fëmijë i parë që mund të vinë në shtëpi nga çerdha, nga kopshti dhe të sjellë viroza dhe të prekë ato që është të pavaksinuar. Po për fat të mirë vaksina e përtusit se të bëhet në një pjesë e madhe e fëmijëve. Pra nuk është se ka si e frutit që të ketë refuzime, të shtyhet si vaksin, bëhet në kohë. Dhe kjo gjë është një lloj avantazhi që kemi. Kështu që edhe fëmijët e pavaksinuar absolutisht rrezikohen, por që përgjithsisht duke qenë se fillon herët si vaksin, nuk është se kemi pasur raste të këto bebet e poshta lindur apo të fëmijët 2 muaj. Pra nga 30 raste që janë deri më tani. Pra nga 30 raste që janë raportuar deri më tani, nuk ka foshnja të sapo lindura? Jo, me sa unë kam informacion, jo, nuk ka foshnje, jo. Dërko, për ta mbyllur, doktoresha, sa i takon të ndalemi dhe njërë tjetër të komplikacionet që mund t'japë kolla e mirë, sepse shihet me shqetësim, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Evropë, si patologji. Po, nuk ka rastë vetëm të ne, se janë edhe në shumë vëndet tjera, edhe në Evropë, edhe në vëndet rajonit madhi shumë të për raste, ka pra një rikëtim të përtusit prej pas gati disa vitesh. Në fakt, me gjitha të duhet bërë kujdes edhe duhet pasu kujdes në fakt në komplikimet që përtusit jep, është pneumonia, është një ndërë komplikimet kërësore që bën, janë format e encefalitëve të rënda, për shkët të mungesës oksigenimit të trurit, në njëherë mund ketë problematika dhe format të rënda dhe një ndër pjesët që në fakt gjuan në tepër për shkak të kollës, është edhe pjesa e aparatit ushqyes. Pra, fëmia ndonjëherë për shkak të problematikave kollës, vështirësisë në ushqyerje të vjellave, mund shkojë deri në një gjendje dehidratimi, ndonjëherë edhe për një situatë të tillë është e nevojshme që fëmia të hospitalizohet edhe në kushte spitalore. Por mushkëria është në fakt ajo që vuan më tepër, duke qenë që është edhe vetëm një problematikë aparatit respirator, kështu që kushtojnë fë prindri që fëmija ka të tjera simptoma, pra ka kohë, ka një dhe vështështi në primarje, ka një kohë dhe cila nuk përshon duhet të drejtojnë tek ne dhe duhet të vinë për të bërë në fakt edhe një dojë diagnose diferenciali, që është një virus, sepse në rastin e shtë alergji, ajo që ju përmëndo që... Apo është alergji, apo është një përdus. Sa zjat shumë trajtimi, doktoresha, në momentin që është në fazat avancuara së mundja? Varet nga gjendja e fëmijës, varet nga kushtet në të cilët fëmija është. Përgjithsisht një pneumoni ka një mjekim afatgjatë në fakt që shkon ndonjëherë 10 ditë edhe 14 ditë për shkak të gjendjes së fëmijës edhe problematikave që mund të ketë. Në varësi të situatës, nëse fëmija ka marrë një mjekim në kushte shtëpie, por ndërkohë gjendja është agravuar dhe nuk është kaluar situatën që dhe pastaj duhet të drejtohet në spital, duhet të ndiqet atje dhe pastaj në varësi të gjendjes është edhe mjekimi. Por që përgjithsisht në pneumoni kanë një mjekim të gjatë dhe
ndonjëherë me zihin, është edhe thjesht që të largohen edhe gjithmonë kanë diçka që lënë nga mbrapa, kanë një kohë që vazhdojnë edhe kanë një lodhje të fëmijët për shkak të situatës. Pra, janë pasoja që qëndrojnë në afat gjatë, pra pasoja dhe komplikimet që vinë nga kolla e mirë. Po, po. E qartë. Doktoresha, unë ju falenderoj, ishte kënaqësi që ishit me ne në emision për të cilë të gjitha këto mesazhe dhe këto informacion lidhur me këtë smundje. Faleminderit. Faleminderit edhe ju që na ndoqët, kemi mbritur në fund të emisionit edhe për ditën e sotme, do të takohemi sërish të hënën në orën 12, deri atëherë mirupafaqje.